Alo? Përshëndetje, Eli. Përshëndetje, e dashur, qysh je? Mirë shumë e juve, super diçka. Më ba qefi. Eli, shumë po më pëlqen që se që po të, që tha kjo ato kolegja jote Agnesa. Jo politike na përderisa të qesim krye veni, përderisa të qesim veni kështu në stabilitet, neve nuk ka që na ndan për politikës, unë po foli për veti. E kur të rregullojnë edhe një herë, atëherë merrem me tjera, amo politikën e kena nishi, se ashtu pe lyp. Eli, une e kam votu edhe kam e votu me dorë djath edhe me loq zemrës Albin Babën. Pse? Edhe venin e tina, Eli, kërkush nuk mundet me nxanë sot e 100 vjet, doshta me thonë këti parafolësit. Sepse pej Kurtit edhe në Kurtin kërkush gisht deri sot s'ka mujt me quka ai, për shembull, për korrupsion, për urdhër dhënje, se na e dina shumë, na këtu në Kosovë jetojna 200 vrasje të LDK-s, ata dikush i ka vra, dikush ka dhënë urdhën, e Kurti në këto drejtime është sikur loti, a ka diçka në lot, naq në trupin e tij. Edhe une, që të shprehna ashtu, Eli, që shtojnë një fjalë popullore, ka del fjala edhe shpirti, une Vjosën edhe Kurtin gjithmonë i kam pa si dy bineq. Që thonë një fjalë popullore, mi mi nda si me më vra. Edhe po ata ma thellë, ata e din ku e kanë pas, po edhe na deri dikun i dina, ama këto ma shumë ka pas Vjosa faj, sepse ajo vet publikisht ka thonë 300.000 vota i ku marr veç me Kurtin edhe me VVV-n. Kur ka thonë nuk ku marr unë vota në LDK 20 vjet sa me VV-n. Ashtu ka thonë edhe Haxhi Avdyli, 70.000 vota në 2021 i ka marr në krah të VV-s. 5.000 deri në 6.000 vota ka thonë i ku marr në LDK. Tash kush din me lexu mes rreshtave, s'do koment. Kështu që dash Zoti, unë i lutna Zotit shumë me radhë një herë në binar, edhe me marr edhe një herë Kurtin, e Kurti me marr vendin, se për ndryshe katastrofë ka me kanë këto. Inshallah nuk e merr ma kërkush, ata që kanë qeveris 20 vjet e që kanë vjedh vendin deri nasht, na këtu jetojna. Kështu që dash Zoti edhe një herë e merr Kurti, po Eli, unë edhe pak e kushtetutës pi referona, ata kanë bërë shumë gabime, po ata që kanë hartue, po më duket që thanë kanë marrë pjesë edhe këta të hujt, se që Vjosa shumë mirë boni që dashti me qitë, po e pesi se, ponu, se votun ata opozita, me qitë në referendum, po, do me thonë presidenti me ardhë prej popullit, a peshe që deputet po votojnë me inate, kështu që populli s'ka inati edhe voton aton kon të don, kështu që jam shumë e bindur që me pas kon.